të ruash traditën, kulturën, është diçka madhështore. Të ruash folklorin, është edhe më madhështore. Sepse është traditë jonja, është kulturë jonja që në ka përcjell brez pas brezi. Pa kulturë, pa plisë bardhë, pa veshë këmtare, nuk do të ishim askush. Plisi bardhë është simboli shqiptarisë, veshë këmtare është simboli jonë. Ta ruajmë si sytë e ballit. Në radhë vinë Gjemail Glavica, një rapsod i mirë njohur, Rabie Kryeziu nga Theranda, një artiste e merituar, dhe Armand Ballazhi. Disa këngë të repertuarit të Riza Ballacës të kombinuar nga tradicionale në moderne. Të dish mbi 20.000 vargje për mesh, duke mos ditur shkrim lexim. Nuk ishte planuar në asnjë rast të ndryshoj këngët sipas çefeve e cenzurave të pushtetarëve. Këngët i krijonte dhe i rikrijonte në bazë traditës së kultivuar gjatë çekut. E me avsh të veçantë i ka kënduar dashurisë. Në botën e këngës, depërton me invencion të fuqishëm artistik vetë këngëtari, i kapluar dhe i mallëngjyer për fatin tragjik të personazheve të këngës. Oh,
gjithmonë. Shuaj si këngëtar solo, por shpesh ka kënduar edhe me shok. Në këto raste, ka pirë me shije dhe me mas si marakli veçantë i rakisë së rrugës. Suar. Oh, si smuta pa tua me te
se me pa.